Të jesh këtu, të ndajnë pikpamje tona me homologët japonezë dhe të diskutojmë së bashku për të ardhmen tonë të përbashkët, është një përvojë mjaft për ulëse për të gjithë ne. E vizitoj Japonin pasi kam fituar 3 zgjedhje dhe shpresoj shumë që ju, Kryeministër, të vizitoni Shqipërinë dhe rajonin së shpejti. Është lajm i shkëlqyer të dëgjosh që qeveria juaj angazhohet të emëroj një ambasador për gjegjës për Ballkanin Perëndimor, pasi si që përmënda edhe gjatë bisedës son, është e një rëndësie thelbësore që Japonia të jetë më e pranishme në rajonin tonë.